tek Pema e kampionatit botror, ke zgjedhur në një kokër? Ka pëlqyer në një frut? Un jam tifoze me Gjermaninë, ku aktualisht jam çik e zhgënjur nga humbja me Japoninë. Po shpresoj. Tek kokën ande nga kamera të shikoj se ti je vajzë shumë e bukur. Atje më shikon më mirë ose dal un atje, mos a shkoj profil. Po. Ska gjë, por shpresoj që sot mos më zhgënjej. Si shikon këtë model të futbollit që serviret? Unë faktikisht shikoj shumë futbollin dhe më duken shumë tema interesante për sa i përket këtyre pjesëve. Keni lojtar të preferuar? Sigurisht i idhullin që e vogël Cristiano Ronaldo. Cristiano. Po, Cristiano, por Cristiano tani është ka ndryshuar prefiks. Nuk ka shumë. Mbappé është nga ata lojtarët që